Organizatave ekonomike në Kosovë kërkojnë nga qeveria dhe institucionet një unitet dhe mbështetje të mirëfilt për prodhimin vendor. Ata këtë vit e vlerësojnë si më të vështirin për ekonomin e vendit. Përfaqësus të organizatave ekonomike në Kosovë kërkojnë nga qeveria të kontribojnë me politika esenciale për fuqizim të prodhimit vendor. Agim Shahini nga Alianca Kosovare e Bizneseve e thot se bizneset po përbalen me sfidat të ndryshme. Këta nuk kanë mundësi fort mendojnë se të zhvillojnë. Për shkak se uh, vendi jon e ka deri me tani ka pas politikave të mbledhëse, ta të mbledhëse. Dhe jo ta të mjosh se për të josh dhe për të dhënë lehtësira uh, në në politikat e tyre në mënyrë që ata të zhvillohen si kompani, të rritin punësimin dhe eksportin, Ndërsa Astrid Panja nga klubi produzve të Kosovës këtë vit e cilësën si më të vështirin për ekonomin e Kosovës. Për të qenë barabart në tregun e Kosovës, do e mos përveç vullnetit të produzve që të punuim, të do të egzistën edhe i qeveris që të letësën ambjente të bërët biznes në Kosovë, duke miratu ligje që i favorizohen prodhimin, apo duke miratu paketa fiskale që e bëjnë produsin më konkurent në rajon. Uniteti politik, qasja pragmatike në raport me ekonomin e vendit, do të ndikonte në rritje në prodhimit dhe punësimit, kurse vendet i kanë munguar edhe njektimit financiare nga remitencat, Ndërsa, derisa shtyllë kryesore e ekonomisë është prodhimi, Kosova është bërzon e konsumit, kurse vendet e rajonit vendet të punësimit, thonë njohës të fushës e ekonomis.